Sa ku ka qenë trafik? Zonja jore gjys. Nga vini? Deza. Do shkoni për? Dobës. Gure. O, po trafik malë. Për sa ku është u bëti këtu ti? Si 2 orë. 2 orë? Po. Edhe ku të shkosh ti? Tiranë. Që një orë prikat në Kosova? Po? Që një orë ti prit malin e shapo ke punë nuk e dije. Nuk e dine, e? Po. Po, kishe vend tjetër trafik ma si kjo? Kur s'kom pritë në gjithë minë Tiranë, në qështë kur s'kom pritë. Qao bo sëtë nuk i dije. Sa kohë i në trafik? 2 orë, 2 orë. Dhe ku të shkoni? Grecia.